Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nga kapsle ku të pastrimi mushkrive, ja përse duhet të nisni mëngjesin me një gotë çaj kamomili. Nëse doni të forconi sistemin tuaj imunitar për të shmangur infeksionet, çaji kamomilit është përgjigjja e duhur. Ekziston një sasi e caktuar e përbërësve fenolik të çajit kamomilit që lidhen posaçërisht me luftimin e infeksioneve bakteriale në trup. Studimet kanë treguar se 5-6 gota të këtij çaji përgjatë 2 javëve mund të përmirësojnë ndjeshëm aftësinë e trupit për të luftuar infeksione. Veç kësaj, çaji kamomili lehtëson edhe dhimbjet menstruale. Natyra inflamatore e çajit të kamomilit e bën të relaksues, një zgjidhje popullore për gratë që vuajnë nga simptomat e menstruacioneve, si ankthi, djersitja, paaftësia për të fjetur dhe ndryshimet të humorit. Çaji kamomilit mund të ndihmojë drejt për së drejti në shumë nga këto simptoma, duke qetësuar mendjen dhe trupin dhe duke reduktuar inflamacionin që mund të shkaktojë shqetësime të ndryshme për jetën tuaj të përditshme. Çaji, sidomos ai kamomili, është pjesë e momenteve ideale të qetësimit shpirtëror dhe të qetësimit fizik, dhe kjo fal aftësive të saj për shëndetin tonë. Arti të shijuar të çajit ka lindur për herë të parë në Kinën e Lashtë. Sipas legjendave, një perandor kinez, dashamirës i bimëve mjekësore, ndodhej në një pemë kur shërbëtori i tij i serviri një gotë me ujë të nxehtë. Kur gjethet e pemës pranë në të, perandori e provoi lëngun dhe u bë fasua nga shija. Pema në fjalë mund të njihet si çaji i jeshil. Por çfarë është çaji i kamomili? Ndryshe nga çaji i jeshil ose çaji i zi, kamomili vjen nga një lule e bukur e cila ka aftësi qetësuese dhe nxit gjumin. Lulja përmban flavonoide që janë pjesërisht përgjegjëse për nxitjen e gjumit. Çaji bimor me aromë frutash të ngjashme me mollët është i shishëm dhe ka vlera terapeutike. Lulet të thata të kamomile luftojnë mykun, ulçrën dhe përmbajnë shumë antioksidues. Në këtë video do të zbuloni mënyrën se si çaji i kamomilit mund të përmirësoj shëndetin tuaj të përgjithshëm. Ai mund të përdoret kundër dhimbjeve të stomakut. Çaji i kamomilit është një kur ideale kundër dhimbjeve të stomakut sepse përmban substanca që luftojnë inflamacionin. Pijeni çaj në mëngjes dhe në drek kundër dhimbjeve. Ai do të nxis edhe cilësinë e duhur të gjumit. Pini një filxhan me çaj kamomili 30 minuta përpara se të shkoni për të fjetur. Çaji ka efekte qetësuese dhe largon shqetësimet, të cilat do ju lënë pa gjumë. Migrena. Sapo të njihni trokitjet e migrenës, pini një gotë me çaj kamomili. Është rëndësishme që të pini çaj kur dhimbja sapo ka nisur dhe jo kur ajo është në kulmin e vet. Zorrë. Çaji i kamomilit rekomandohet kundër dhimbjeve dhe simptomave të sindromës së zorrës së irrituar. Ai funksionon edhe kundër gazrave dhe fryrjes. Për një imunitet më të fortë, nëse prekeni rregullisht nga gripja ose e ftohura, është mirë që të pini një ose dy filxhan me çaj kamomili në ditë. Ky çaj shkatron ndjeshëm edhe bakteriet e këqija në organizëm. Kundër të djegurave. Egjiptianët dhe grekët e lashtë përdorin kamomilin edhe për të shëruar plagët e djegura në lëkurë. Përdorin një çaj në kompresa dhe vendosni atë në zonën e lënduar të lëkurës. Kundër rrafëve të zinj. Përdorni çaj kundër rrafëve të zinj. Çaji largon inflamacionin në lëkurë, e freskon dhe jep asaj një shumim më të mirë dhe gjallëri më të madhe. Përdorni bustinat organike ose kompresat për të qetësuar edhe sytë e fryrë. Zbardhja e lëkurës. Kamomilia ushqen dhe zbardh lëkurën. Zjeni dy bustina organike në një çajnik dhe qëndroni si për avulli të lëshuar duke mbuluar kokën me peshqir. Kjo do të qetësojë dhe të të zbraps të gjitha problemet që mund t'i kanosen lëkurës. Ai mund të parandaloj edhe aknet. Kamomilia është plot me antioksidues që luftojnë radikale të lira. Rjedhimisht ai rekomandohet kundër akneve për hapjen e poreve dhe largimin e bakterieve. Ai mund të përdoret kundër entjeve. Nëse pini disa filxhan çaji për të qetësuar muskujt ose bëni kompresa me çaj për të qetësuar dhe zbutur energjitë që mund të kenë shkaktuar entje të gjymtyrve. Do t'ul edhe sheqerin në gjak.
Kërkime shkencore konfirmojnë se pirja një ose dy filxhan me çaj kamomili është një mënyrë efikase për nivelet e sheqerit në gjak, për mirësimin e shikimit, nervave dhe funksionin e veshkave. Do të largohej edhe irritimet e lëkurës. Të djegurat nga diellin, njollat, ekzema dhe pickimet e insekteve mund të zbuten me kurrimin e çajit kamomili. Kontraktimet muskulare. Çaji kamomili qetson muskujt sepse përmban glicin. Kjo substancë qetson nerva dhe është e dobishme edhe kundër ankthit dhe stresit. Me çajin e kamomilit ju mund të bëni banjo ta përdorni për gargara kundër inflamacionit të gojës, fytit, por edhe të përdoret me avull për të përmirësuar ndjeshëm shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Kamomili është përdorur si një ilaç tradicional për mijëra vite për të qetësuar ankthin dhe për të qetësuar dhimbjet e barkut. Ai është konsideruar si një bimë e sigurt dhe është përdorur në shumë kultura. Disa studime kanë treguar se kamomili, i përdorur në kombinim me bimët e tjera, mund të ketë përfitime shëndetësore. Megjithatë, si me çdo produkt të kombinuar, është e vështirë të thuash se çfarë përfitime vijnë nga secila bimë. Por edhe më parë se kamomili të përdorur në ilaçe të tjera bimore, ai ka lehtësuar shqetësimet e stomakut, urthit, të përzierat dhe të vjellat. Përzierjet me kamomil duket se ndihmojnë edhe fëmijët me dhimbjet e barkut. Shpërlarja e gojës me kamomil mund të lehtësojë plagët e gojës të shkaktuar nga trajtimet e tumoreve. Disa ulëntime tregojnë se kamomili mund të ndihmojë edhe në raste të tjera, si për shembull kur bëhet fjala për diaren tek fëmijët, hemoroidet, në probleme me ankthin dhe pagjumësin. Kur përdoren në lëkurë, kamomili mund të ndihmojë në qetësimin e acarimeve të lëkurës dhe në kurimin e plagëve. Disa studime kanë dokumentuar se ai mund të jetë aq efektiv sa kremi mund të përdoret në mënyrë që të pastrojë edhe ekzemat. Nuk ka një dozë standarde se sa kamomil duhet të përdorni. Shtutimet kanë përdorur 400 mg deri në 1600 mg kamomil në ditë në formë kapsule. Forma me zakonshme përdorimit të kamomilit është përmes çajit dhe disa njerëz pinë 1 deri në 4 gota në ditë nga çaji kamomilit. Lulet e kamomilit janë një përbërës i zakonshëm në çaj. Ato janë përdorur edhe si aromatizues në ushqime të tjera dhe në pije. Shumica ekspertëve thonë se kamomili është një produkt i sigurt. Ai megjithatë mund të shkaktojë marramundje edhe në doza të mëdha të vjella. Kamomili gjithashtu ka potencial për të shkaktuar reaksione alergjike të njerëzit që janë alergjik ndaj bimëve të ngjashme me kamomilin, që bëjnë pjesë në familjen e margaritave. Edhe pse reagimet të tilla janë shumë të rralla, nëse jeni alergjik nga këto bimë, i shmangni bimën si kamomili, selinoja, margaritat, gjithashtu edhe bimët të ngjashme të tyre. Të lueni lëkurën me krem kamomili mund të shkaktojë ekzema alergjike dhe të irritojë syt. Efektet e përdorimit afatgjatë të kamomilit nuk janë të njohura. Bëni kontrolle tek mjeku para se të përdorni kamomil nëse keni ndonjë problem shëndetësor. Kamomili përmban një sasi të vogël të kuramarin, i cili mund të ketë efekte të lehta në ullimin e gjakut, por zakonisht vetëm në doza të larta edhe për periudha të gjata kohore. Ndaloni përdorimin e kamomilit 2 javë para operacionit për shkak të shqetësimeve në lidhje me ndërveprimin e tij të mundshëm me anestezinë. Nëse merrni ndonjë ilaç, bisedoni me mjekun tuaj përpara se të filloni të përdorni suplementet e kamomilit. Kamomili mund të ndërveprojë me qetësuesit, olluesit e gjakut, ilaçe të ndryshme që qetësojnë edhe dhimbjet. Kamomili mund të ndërveprojë me suplemente të tjera ose produkte të tjera ushqimore si për shembull hudhra dhe saneza. Duke pasur parasysh mungesën e prova në lidhje me sigurinë e saj afatgjatë, kamomili është i rekomanduar për grashta xana që të mos e përdorin atë, dhe njëjta gjë vlen edhe për fëmijët e vegjël dhe për gratë që kanë fëmijë në gjinë. Është më mirë të bisedoni me një pediatër përpara se të jepni fëmijëve tuaj çaj kamomili, pasi vetëm në këtë mënyrë do të mbroni shëndetin tuaj. Por duhet të dini se benefitet kryesore të çajit kamomilit janë vërtet të mëdha për shëndetin tuaj të përgjithshëm, duke qetësuar dhimbjet e stomakut, duke u ndihmuar të flini gjumë, trajton hemoroidet,
Gjithashtu bën që lëkura të jetë plot e shëndetshme dhe të largoj problemet të ndryshme që i kanë ulur imunitetit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.